Falemderimet dhe lavdërimet i takojmë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavat dhe selamat i dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Paqja dhe mëshira e Zotit Xhellahu Ala qof mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër, të ndëruar xhamat, jemi në ligjëratën e radhës të ksikli ligjëratëve shkashet e shtimit të imanit besimit. Andaj ka shkashet dhe sebepe, të cilat shkashet dhe sebepe i kanë zirë djetarët islam nga fjallët e Allahut Azza wa Jall dhe fjallët e pejgamberit alayhi salatu wassalam për të na treguar neve se shka e shton imanin besimin ton. Prej shkashet të radhës që me lejnë e Zotë Xhellahu Ala nashtohet neve imani besimi është njohja e Allahut Azza wa Jall, duke njohur emrat e Zotit të bukur edhe cilësit e ti të larta. Çdo emër i bukur dhe çdo cilësi e lartë që Allahu e ka cek në Kur'an apo i dërguari alayhi salatu wassalam aludojnë në madhrinë dhe madhështinë e Zotit Xhellahu Ala. Aludojnë se Allahu është i përkryer, se Zoti Xhellahu Ala është ai cili është i përkryer në çdo gjë, emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Dhe ai cili mundohet me njohë Zotin në mënyrën më të mirë të mundshme, duke njohur emrat e bukur të Allahut Azza wa Jall dhe duke e cilësuar Allahun ashtu siç e ka cilësuar Allahu veten e tij dhe i dërguarin e tij, siç e ka cilësuar Zoti Xhellahu Ala, pa i shtrembru ato cilësi, pa i shembullu me asgjë, është prej shkaqeve dhe sebepeve që e shton imanin besimin, bile është nga diturit më të frytshme për besimtarin musliman. Kalimi i kohës dhe angazhimi në këtë çështje shkoqit apo ngërthen në vete dobi të shumta, nga se kanë thënë dietarët, njohja e Allahut Azza wa Jall dhe emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta është prej diturive më të dobishme, më parsore, për të cilat detyri është obliguar muslimani me pas njohuri për të. Gjithashtu, kur njeriu apo kur muslimani e njeh Allahun Azza wa Jall ashtu siç e meriton Zoti me njoft atë, kjo njohje e shtin njeriu me dashur më shumë Zotin, me u friksu ma shumë Zotit, me shpresu ma shumë të Zotit, me qenë i sinqert raport me Zotin, dhe kjo është kajmaku i jetës muslimanit, kajmaku i raportit mes krijuesit edhe krijesës, ose mes krijesës dhe krijuesit Allahut Azze wa Jall. Edhe në këtë dunja, për shembull, kur dikush, edhe për shembull dhe ma i mirë i takon Zotit, ma i lartë, kërkon një gru për martes ose gruja një bur, nëse ajo apo aji ka njohje të përgjithshme, normalisht që ekziston joshja, ekziston dëshira për ta pas filanin në gru apo për ta pas filanin bur. Edhe tash kur filon njeriu me njohë cilësit karakteret që i ka filani apo filani, dashuria shtuat më shumë, sidomos nëse kjo martes realizohet edhe e kupton njeriu që për nëves pas ka gabu që e ka lyp filanen për gru, edhe s'ka gabu që e ka lyp filanin për bur. Ose edhe kundërta, kur na vjen një profesor në klasë për herë parë i landës, na doket për shembull i vështirë, nuk komunikon shumë. Me kalimin e kohës, kur i mësojmë karakteret, virtytet, cilësitë e këtij profesori, afrohemi më shumë me të. E trajtojmë si babë, e trajtojmë si këshilltar tonin, pse kemi fillu me njuf cilësit dhe karakteret e profesorit. Andaj nëse është këtu në këtë dunjo me krijesë e Zotit, çka mendon me Allahun Azza wa Jall? Mjafton vetë që Zotit ka kriju, edhe të ka bu me pa, me ndi, me ecë, me nuhat. Mjafton këtë çështje si argument që ti me dorë Zotin. Por ti kur thellohesh më shumë në njohjen e Zotit, në njohjen e emrave të tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, dashuria ndaj Allahut Azza wa Jall shtohet më shumë.
Po njëkohësisht shtohet frika nga Allahu Azza wa Jalla më shumë, se Allahu dënon ata që rebelojnë, Allahu dënon keqbërësit. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa ana adhabi hu al-adhabu al-alim. La imroj rob të mim, se une jo ma i cili i falë shumë gjunat. Mirë po, dhe denimi jam është i dhemshëm. A dhe kur njeri u e njef se Allahu Azza wa Jalla është ghafur, falë, është mëshirues, rahim, e donë ma shumë Zotin. Pastaj i friksohet Zotit ma shumë, se e din që Allahu denon për gjunat. Dhe pastaj e treta, krejt punë që ka i bonë, mundohet maksimalisht me i bo për hirë të Zotit, me fitu dashurinë e Zotit. Njerëzit këtë dynja janë gjenje me bo të shmos për njëri tjetrin. Pse e tu sjellë kështu, valla të hinë që filanit. Pse përpunon ma shumë, valla të më shofe shefe që jem të punu ma shumë, nështë ta ma hem dhe një hedi në fund mujit. Pse përpun këta, pse për merë pjesë në aktivitete, kur profesori përpun orën pykje përgjigje, pse e marë dhe një plus, edhe kështu marohë. Ata njerëzit jo në gjenje me bështë shmonës këtë dunjo, me marë plusa dhe mësë me marë minusa. Qëka mbetet, mu mundu në me dhonë mund, edhe me marë plusa të Allahu Azza wa Jalla, të haj që në ka dhonë gjithë të të mira, edhe mësë me marë minusa. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jalla në ka kriju për një qëllim, me adhuru vetëm ata Jalla wa Ala, dhe angazhimi me gjëra tjera, edhe dhënja përparësi gjërave tjera e bojmë që ti njëkohësisht mu të regu mos mirë njohës dhe Allahut Azza wa Jalla. Njerëzit mundohen shpesher me një los islamin, edhe që ka në thojnë hoxho puna fars, i rivi s'ka vak marë në gjami. E para është i badeti kur je i ri, kur mund mu qu mu ull, nuk është njësaj sukur se me u falë unë gjëmë. Pastërtia kur je i ri është ma mirë se sa kur je i vjetër, i më shumë. E treta, kush po të garanton ty që kemi u plakë? Kush po të garanton ty që kemi arritë penzin? Ku e mure këtë garantës? Andaj puna është farës, po para punës miron, se është dhe Zotit është farës. Së është pa qëtër ma arë në gjami më falë. Duhet ma arë kur e ki mundësit. Po si ki mundësit, ku do që jem punë? Bile, farë, zinë, fale, bire se është dhe Zotit. Bëja me dije prënarit ku jetë të punu që une i binë se është dhe Zotit. Shpesher, kemi këtu që i kanë qenë diaspor. Kur kanë punu dy vlazni me një firmë, një vla që në mizet jetë të punu, qëtëri hanes ka dalë. I ka bo viza, hanes ju ka bo. Edhe kur hinë të firma vlabit, i thotë shefit, une i du dy ditë pushim bajram, edhe du pushim një orë ditën e gjumë, punoj më orë shtesë. Thotë pse, se une jam musliman. Thotë mire, ki vlavjot, që jo të punu të une në firm që 20 vjetë, thotë kjo asë ka pushim fitër bajram, asë ka pushim kurba bajram, asë për gjumë, asë ka li pushim, asë për natën e kadrit, që ka punë me këto? Qëfar muslimane është ki? U shqudit edhe zvisrani me këtë njeri. Thotë tisot e jetë dhe pilip të kushte. Vlavjot ashtë, a nuk është muslimane? Jo është musliman, po s'falët, laj, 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 laj. Andaj, angazhimi me gjera tjera, dhe dhenja përparësi gjerave tjera, dhe kushtimi vëmendjes më shumë gjerave tjera, dhe sa Allahu Azza wa Jalla është bukë përmysje raport me Zotin Xhella wa Ala. Gjithashtu, duhet me imësu emrat bukur të Allahut, dhe cilësitë e tij të larta, se thamë na shton imanin besimin, po edhe është njëra nga gjashtë kushtet e imanit besimit. El imanu billah, besimin e Allahun Azza wa Jalla që përfshin ta njohësh atë, ta adhurosh vetëm atë, ti e dedikosh gjitha adhurimet vetëm atij që leuala, ti e njohësh emrat e tij, ti e njohësh cilësitë e tij, është prej imanit besimit. Sot njerëzit mundohen me mësu emrat e ekipeve të futbollit. 11 lojtarë luajnë me potjerin 11 edhe 12 rezervë. Mianisti numëron prej të parit deri të fundit. Edhe ata që janë rezervë. Hajde thuma në emër Zotit Allah. Qetër. Valla s'po di be. Që ishme s'po di. Hajde numëron mi emër të politikanëve.
A qenë qosh botës, e din kush në parlament deputet, kush në sekretar, kush në kretar, laj, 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 mashallah. Hajt, numëra, apo hajt falim dhe një gjumë, hajt bone këto krejti, bon. Ama kur është pyqe feja Zotit, valas di. Komet pa të mëra, pa. Kur kush të ka fajt, ti vetë e gjilon vetën mëra, pa e ki denu vetën. Për para s'ka pas material, o gjemat. Shti ka material, më bu, gati sa hoqe më bu. Hoqë së më buësh, ama avancon vetën shumë. Kur të të shbibu në qepe një libër, lezëj shumë e mirë, unë e si jam hoqë. Nuk është mëra kjo më bu hoqë. Kjo është me largu ignorancën për vetës tonde, edhe mu avancu ma shumë. Për para, po dal edhe të profesort e shkencëve ndryshme, po edhe të hoqëllartë. Por para nuk ka pasë që ma shumë kualifikim, mitrovi shkolla lartë, anë e kinej fizika, kimia. A dini që kabineti i Luginës Preshevës, i fizikës e i kimijës, ka qenë ma i fuqishëm se sa kabineti i Prishtinës, kone luftës. Pse o që ma, se ka pasë kualitet, kanë ditë profesorët, arsimtarët me zidhë problematika në fizikë dhe kimi që s'kanë ditë të tjerët. Nga se profesori që ka qenë Preshevë, e ka marrën revisën në gjunë rusishte, e ka marrën revisën në gjunë serbe, e ka marrën greqishte, u mundu me të bu revista për landën e vetë. Mua avancu ma shumë, mua afsu ma shumë. Sot, i lumjaj që është profesor, i lumjaj që është voç, është përgjësia, është të vërtet, ama e ka kejtë punën e gatumeve, ej. Sigur ka marrëri, a marrë torte që ku është tortja, ama ma kjeton, dikush di më maru, dikush di më maru, e tru sa baratin. Në ka lecu i lumi Allah punë, o profesora, o haqadar. Në duhet mi adhën haking se i pune. Me gjithat, ka ra interesimi, për toki. So du mu mjaftu vallaj për një fakultet edhe El Fatia. Fakulteti vesh mëson ty e qysh me qenë librën, edhe mi anumru faqët librës, edhe me i dit titujt e librit. Fakultet është qelës i shkencëve, qelës i dirës. Edhe qdo kush, hoqës dhe profesor që u mjaftu me fakultet, ja ka pashirën, edhe gjamia, edhe gjemati, edhe shkolla, edhe tërturia, këtë ja ka pashirën. Amanat u shkepun. Andaj, nëse s'mun në mojtë amanet e mani mëse me përsipër. Për para ka pas kualitet. Ju në interesu njerët për kualitet, seriositet ka pas. Sot, pa pik turpi, vjen thot e ka njësh dysh notën në zonci, a bon be profesor mi janë byllë 5, la, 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 më në djallë bërë. Ki po do me ngellë, mi janë byllë njësh, ki 5 e lipë. A ki ftyrti? Ku ki turti? Andaj, kualitet i në të doshtë, o njerës. I në të doshtë kualitet, punë, bereqet, jo numër. Jo më bësi shku ma adetit në fri me vogël, me në arzu të gjithve, të gjithve për toke. Gjithashtu, kanë thënë djetarët, dija për Allahun Azogjel është baza e gjdo dije. Se njerëzit me një tjetën mundën mu korruptu. Njerëzit me një tjetën mundën me pas njëfësi. Njerëzit me një tjetën krej ka zgjidhje. Mirë po, të Allahu Azogjel nuk ka njëfësi. Të Zotin nuk ka rishfet, nuk ka korupcion. I keq i ka mukun i keq. I mirë i ka mukun i mirë. Edhe nëse krejt njerëzit e bojnë të keqin, të mirë të Allahu i keq kruat. Edhe nëse krejt njerëzit të mirën e bojnë të keq, të Allahu është i mirë. A di nësot kush logaritet i keq? A i cili e fletë vërtetën. A i cili e fletë hakun. Pse ja prish rendin? Pe prish rendin botëror, s'peham pazari këtë shka pethu. Dikush duhet me fol, bre. Dikush duhet me ngrit zonin. Dikush duhet me fol realitetin. A, praktikojmë sa duhet, kena më mundu. Perfekt sina. Ama me e përkrat keqen, krimin. Edhe Zotin nuk thot. Edhe Zotin nuk do. Se borë për këmar pjesmash në krim. Andaj kur ti e njef Zotin që shduhet. Edhe din që Allah u trathin e dënon, e din që vjedhjen e dënon, e din që rishfetin e dënon,
e din që kamatën e dënon, e din që prishin e kontratës e dënon, krejti bon. Atër ti qka, vala, si kom rendet, filanin se meriton, kejtë është regull, për ja kom von fjale. Smuj, tut na Zotit, po e bin mina ato, ja bojnë dyqysh, a i s'ka shumë autoritet, s'ka famë, s'ka pozit, ja bojnë dyqysh. Po be kejti kom mundësit, ama jo be se i tut na Zotit, vala. A i qetri, punon dykun edhe s'ka ka mirë. Edhe vesh shëtitit të poshtenonit. Kur je i ndëruar i gjemot në nërë punës, edhe i, e ki nënshkru, e ki pranu me gojë edhe me kimik e ki nënshkru, unë jom dakord me që këtë rokë, s'ka mu të poshtenonit, jo pak jo shumë. E dyta, s'ka mu silë edhe me në telefon gjithë ditën. Në nërë punës, në nërë mësimit, vesh një njeri t'ja kësha qelë telefon në unës. Qërë kuna kur kuna e që? Ose e bu një telefon për gjithshëm, edhe nëse ka diçka smuj, thire, për ndryshe, në rarë mësimit, telefonin në dorë. Në rarë punët, telefonin në dorë. Pyshteria, prita i cilët, dhe me telefon të poshtenon. Qka po cilësh? Po në mirë, po në, ec. A ma në të shkjo punë? A ki pranu me gojë? A ki pranu me shkru? U kry kjo me zele. Andaj, kush i bon ka i këto punë? I bon a i cilë e njefë Zotin, a i cilë e i tutët Zotit, dhe a i cilë e din që qiki dinar që jo është të amarë, ose ka më konë për të zjarë barkë, ose ka më konë për të shnetë dhe breqetë. Ki këto punë, që është të ne kam sonë njefë Zotit? A i përmboha me sa duhet, a i përmboha është dhe të ja ka ushë, mundona! Shëtë Zotin a falë se si na perfekt, kene gabime, na kena mazorë, se na dinar ne kena ma me vlerë dhe ma me lëgarit e Zotit. Dinari jonë pëshon shumë. Edhe nuk kena me kalulet. Edhe na hiqë mëse keni gajle. Së pështojmë as na. Se Zotës ka një ofësi. Andaj ki pranu më konë mjek. Ki pranu më konë hoqë. Ki pranu më konë profesor. Ki pranu më konë kamarier. Ki pranu më konë menager. Ki pranu s'ka u myta, u lova. Meritoj ma shumë. U kryu kjo punë. Ki pranu. E ki përgjësi. E ki amanet para Zotit. Nëse nuk shef pronori. Nëse nuk shef Alani, ta dish që e ke një Zot i cili shikon dhe është do gjithë din Gjellewala. Për të syje, kur njëri ju e kupton se që shto Zot i vetë, edhe njef Zotin këtë formë që kërkon Zot i me njoftë, me do mos ki njëri këtë pun ka mi bu, mi menu. Njëherë ka me mendua me bua, pasaj ka me vepru. E para është, ka me mendu që këtë pun të mirë, që këtë sadaka, që këtë bamirësi, këtë ndimet që jem të e bu, a jem të e bu për Allah jo. Si ta bëjsh për Allah se vap i vjen, si ta bëjsh për famë, s'ka se vap. Po është ka shkua i pare, aja njerës që e ki bu. E kundër ta edhe shtoj aksuaj ke mu dënu të Zotit. Pse ke mu dënu? Qishë mëre me bu o mirë dhe me më dënu Zotit? Po, ka me dënu Zotit se ku shkoj të në gjykimit, ki me thonë, o Allah, i ku mdimu vlavit ku shies me bajt një traktor denga, i ku mdimu me prashit, i ku mdimu me kosit, i ku mdimu me mil. Shka i thët Zotit? Për shka, për kuna e ki bu? Por ti ozat, të përren, e ki bu me thonë njerëzit vada filanit s'pon t'al keqa, ku fa pontori madhër. Vend i vend s'pes i ke, vesh për punojnë ke. Piti ma i ke vlabe vjetë, kush i është vetë? Thot, shkota ata i lype shpërblimin, se për ata i ki bu këtë punë. Ku me shku? Ku me gjithë ata? Njo e në gjehnem, a i qete të umar logari, ki qete i knej, ku me gjithë të në gjukimit? Po ty bata s'kam për vete shpërblim, e le mu me thonë ty shpërblim. Andaj, kanë thonë djetarët, kanë erë më mirë mos u lodhë, se sa me të me shku puna uqë. Zorë është, se të mos këtë zemalë. A besoni, jonë të në rrëtheku gjirat e këqia, që ka cilës pizkohësh, Zotë i ndërovë, ka cilësh, vetëm se këtë dëshojnë me të gëltit. Që shëtë popullit pa u për ly, probleme ki. Ti ki me shku me him, do shta më kalamoqë, ose me him e një ven ku është kallë një zjarë. Mos u prek shkiqë, s'pa ku ka me të ardhë era tym. E kjeqa ka marrë për masat në dhaja. Të këqinë, ka marrë hovin e vetë. Edhe qka, edhe i miri ka njëherë e hu bosullën, ose s'pa ku të rullavët edhe nuk din shka me vëpru të disa rashtë. Qysh është dalja prej kësaj krize? Dalja e vetë më është, qysh u konë dalja para 1500 vjetëve. Mi u këthy për një me islamit edhe mu bua musliman hakikat, jo me tradit, jo me fjallë. Pse e musliman? Valla baba gjiu ku e musliman. As nuk një nën,
as vjen bajram, as vjen gjumo, as vjen atje, as kënej. Kënej tu ta mi shkun disa njerës, a kini po pema, apo a kini po këtë mushit diçka me plun, kur shkundët dhe lejo realiteti i soj. Qështuat disa njerës, dhe bu mi shkun mi tjerë mirë, ku me di qka doli. Po ki e kina haram edhe gjenozëm ja kore dojnë ullë. Po, se kina obligimi që përlit njerës, as mi shkunët. E kina obligim mi u tregu që hap një sytë, pranoni islamin, që shkua hije, jeto muslimani ndershëm, i drejt, i sinqert, në mënyrë që me dal njerës e faqe barë për Allahut, azze o gjelë, se për ndryshe, edhe dunjan kime hup, edhe kime dal i bankratun para madrisë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, njohja e ebërve të Allahut Azza wa Jall e bën muslimanin që në çdo gjendje me pas stabilitet. Për shembull, kur bën gjunahe, kanë erë keke kemi një krizë, në ka plonë epshi, që rohemi kanë erë, shoshnia keqet, ngreka keqja, rëshet kanë erë njeri, edhe kur doje mu këthy, rrugë Zotit e ka një emër të bukur të Allahut e Ghafur. Allahu falë. E të web, Allahu a pranon pendimin. Edhe du të me gjithë njëri me dhënë kurajë. Me thonë, qka të pengon ty mu falë të Zotit? Po krejt zezë dhe këmbo, du shë mu pëndu. O Allah më falë. O Zotë, dhe sot ju më këni keqë. O Zotë, ju më i vedishëm që këmbo. Prej sot nuk këmë e bu këto. A i qëtëri i cili ka shumë bela, sprova, fatkesi, mërzi, e merë emën e Zotit e shefi. Allahu është shërusi. Ndorë në tjë shërimi, ilaci. Edhe nuk e humë shpresën, e kërkon nga Zotit Gjellewala. Para më ndohë, shpesher në kanë orën katon njerë që kanë lypë, ose për dë një smuja, ose diçka. Edhe krejt katon ndartë mi vetë, i kanë vetë dykuna për katon ndarëve, jo më zërbe për 500 euro për i latë, ku mu i me shku. Edhe besoj që të gjithë e keni ditë ku me qu. Mune personalisht, ku shumë ka vete, ku më qute, a gjithë e dinë Allah në qëroftë. Veq e ku më po njerë dokumentin, a ka për në me këtë puna jo. Ku dokumenti po? Shkot aj. Aj tjerë. Ka pas mundësi edhe e ka dhonë dora. Andaj njerëzit ku dojnë të shka me lypë zidhje, kur të pytet dë njerit për në me që e ka pa rotla, pa bolla, se cili e qonë të ajqe, se këthen mbrap, dur të mbrapsht. Qjetë dhe të mu ka prish kjeri, 5.000 është e në lugin, 6. Ama pi 6-ve, kush është burri mirë, su pi bjen fijeve, ku kush kjeri temë, falla filon e bje, shko të ajë. Ajë qjetëri mjek, ki qjetëri loj, loj, drejtimi, hoqë, shpo di me zgjidh një mesel, e kom një problem, shko për taj hoqë, se ajë di me të kalzush ka më bu. Andaj, na përkejt këto probleme, kuna e kemi e Zotin Gjellewala. Krejt ndurët e Zotit jonë. Allahu i rëtlon punë, qysh dojaj, ka dojaj. Kërkun se vetë, ati rëtloj, a mos i rëtloj. Kur kush nuk e vetë Zotin, pse e bonim, pse se bonim. Aja është një, i vetëm i pashoqë. Andaj, Allahu gjyra që të kam bërthy për të keqë, ka mos i mirit i rëtlu për një sekund për smirit. Kjo Zotit jonë, inna Allah hajijun kerim. Ka thonë për nga tërë, Allahu është i turshëm dhe është bujarë. Turprohet, robi mi që durët edhe Allahu mi akthy për gjigjen me zërë. Që kjo Zotë jo? Allahu t'i vjen marra pi ty edhe pi muje nëse na i qojmë durët për e me. O Allah, keq jo. O Zotë, o zoma vlatin, shoroma ato, bon me këto. Allahu t'i vjen marra o gjëmatë. A kini pa në rrugë, në Kosovë më u bo, gërdihone u bo. Biznise ka më vim për Shqipënijës, 500 vetë, në gjatë, shmajt, 5. Vesh më marë një konto, një kofë me hekra, ka pasat santa dhe shpërdoj. E i pasha Zotin e din sigurt, që kjo është ishitun, mbare, vallahi, më vjen kanere, më smjë e lëshu. Na, me ketë ka qikë dvogull, me ketë rrugë, për në vjen mare, për që depo e Zotit nuk shtirët kur. Allah i për thotë edhe pejgamberi, Zotit i vjen marre, ti mi lyp, e aj mës me thonë heq, nëse Suadi Hoxha, ko kanë gjengje njërin që është edin që është i shqitun,
mi a zgua dorën një 50 cent, me ketë ka qitë vogël, për shka me ndoni Zotit? Vesh duhet njerë më këthjel mirë, edhe me kuptu drejt, kënde ki Zotit? A njef për një me Zotin, asa njef për një me Zotin? E kure njef për një me Zotin, i lypë Allah i pamore. E dyta të nërrua gjëmat. Allahu gjëlleshenu, hidhruat ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur robi nuk i lyp atine. Allahu akbar. A ka dhe një pasunik, që i vjen mërzi, pa interes, jo me interes, që i vjen mërzi me shku një muj, edhe ku i shia mos me të kujtë derëna, a ka si pasunikja, gjemën e kush është? Shkon një herë, dy herë, e muna ata njëtë më të majtë tyja, po ha, po të amë lipën e herë, po në zorë me jo. Një fjallë me ka thonë të nga dhe dhëtë njerë, o mi të thonë pa djavës, së vina të porëm. Të të ka thonë Zotit, kaullu ma'ruf, fjallë a mirë që ja thunë lipsit, është ma mirë se sa, sa dhe kaja e madhe që ja ki dhunë atine. Ki, së ku do mi dhunë, thujë një fjallë mirë, Allah i të bekoft, Allah i të dhasht, Allah i qërof, kaq, ishë mëse s'gatë më abetin, së ku do mi dhunë, shele. Allah u i dhënohet kur ti si lip Zotit kod gatë. Kur për herë fundit ja këtë rëgjit Zotit derën? Allahu akbar, Allahu akbar. Kur për herë fundit Allah u ta kanë di Zotin tonë seshde? Natën ku këra me fletë, o Allah! Zotin nuk është shurë me mecë. Zotin nuk është që nuk ndinë. Allah nuk është i verbër. Ajshe, dëgjon, fletë. I patmet është. Prit për njeve sërëzitetë. Allahi po hidhroka ti mos mi lip. Allahi të pivika marrë mas me dhonë ti mi lip. E treta, njerëzit dojnë për një natë mushnush. U kuën haramgji 10 vjet edhe për një natë o Zot për du mu po pejka merë. Allahu akbar, katalë mërë burë, katalë mërë. Për një natë në safin e parë, për një natë haqji. Ma be burë. Katalë se 10 vjet u do është më po dreqi malë. Por me orta është në gradën e melashës duhet vakt pak. Edhe shka thot, e ma, po në u luta, Zotit s'ma përnëroj i përgjigjën. A pejgamesëm ka thonë, Allahu ja përnëron lutjet, deri sa ju nuk ngutini. I thanë shokët ja, Rasulullah, qka do me thonë mu ngutu lut? Tha, kur thot, dikush valla luta, për më Allahin, pa që sot s'ma dha gjelapin. Ti ki lip Zotit, po ka kushte kjo lipje dhe dyta, Allah i ka nërë të avanon atë lutje, atë përgjigje, për interes tonin se ati si bëhet vonë, tash, Allah bëjmë ata jepë Zotin. Kullaj është për Zotin. Inna me emru, idha arade, shejen, eje kule lehu, kun feje kun. Puna Zotit është, kur doje me ndohë, dishka Zotit veç dhëtë, bëhu, edhe bëhet, s'ka këthim rafë. Kjo Zotit jonë. Në qështu e shtojmë imanin besimin, në kohët krizëve, në kohët sprovëve, fatkecive, dështimin biznes, dështimin martes, dështimin fmi, dështimi jetën e përdishme, smuja, nëse sështë Zotin me neve, nësë lidhemi me Zotin, shumë për njerëzve, për një varakin, qetëri për helëm, qetëri gjuhët për banesët, qetëri e mytë vetën, qetëri e i prejnë venet, kushtë më rohë, kushtë ma tyje, stabil, vetëm lidhe a jote, ma Allahun Azogjel, lëmë fiso me lehe, është lidhe ma fuqishme, ma fort, që ty nuk lëmë me ra poshtë, andaj lidhu me Zotin, njëhe Zotin Gjellewala, nëse do me qenë stabil në çdo situatë, qoftë e mira po dhe të keqe. E lutem Allahun Azza wa Jalla që Zoti ke dhurat shumë që na ka dhon imanin, besimin. Allahu na ruaj, na bof për atyre që e shtojnë këtë iman edhe këtë besim, sidomos në prag të këtij muaji të bekuar të Ramazanit që ditët po na afrohen. E lutem Allahut na jap ymër që ta mbrojmë këtë muaj të bekuar, ta jetojmë edhe të kënaqemi me të mirat e këtij muaji. Amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.